Kryeministri Edi Rama foli sot për hapat e përbashkët deri në konferencën e donatorëve për rindërtimin që do të mbahet në 17 shtator në Bruksel, ndërsa vlerësoi angazhimin në këtë proces të komisionerit për zgjerim të Bashkimit Evropian, Oliver Valhey. Në konferencën e përbashkët për shtyp me komisionerin i cili ndodhet sot në një vizitë zyrtare në Tiranë, Që Rama theksoi faktin se ishte pikërisht komisioneri që në momentin e parë vuri në lëvizje dhe mekanizmin e disbursimit të fondit të parë për të ndihmuar Shqipërinë atë moment të emergjence të madhe. Ishte pikërisht komisioneri që në momentin e parë vuri në lëvizje dhe mekanizmin e disbursimit të fondit të parë për të ndihmuar në atë moment emergjencën e madhe dhe së bashku sot kemi vazhduar diskutimin për organizimin e konferencës së donatorve e cila do të mbajt në datën 17 shkurt në Bruxelles dhe për cilën komisioneri së bashku me prezident e komisionit dhe të tjerët janë tërësisht të angazhurë. Kryeministri vlerësoi se komisioneri Varlhei është interesuar drejt për drejt qoftë për të marrë informacion në kohë reale për ecurinë e situatës, qoftë për të stabilizuar të gjithë të tjerët në funksion të nevojës së madhe të Shqipërisë për mbështetje.